Megjithatë zoti Deliu dua të ndalem edhe në një moment tjetër, meqense ka qenë kryelajmi ditës sot, ne flasim për Rusin, por nuk mund të lëm pa përmendur edhe influencën ruse në rajonin ton. Kemi folur vazhdimisht për blerjet e armatimeve, për modernizim të ushtrisë son apo edhe të vendeve në rajon dhe meqense rrezikun e kemi patur shumë afër, fal pikërisht influencës ruse apo edhe kineze, pse jo në këtë rajonin ton të Ballkanit të Trazuar. Më shumë se gjithçka tjetër erës së luftës duke se po i fryn dhe po e nxit Serbia. Me deklaratë më të fundit presidentit Vučić sot nëse Perëndimi zgjedh Kosovën, do ta shfrytëzojmë rastin ashtu siç bëm 25 vite më parë, o ne o ata. Sa gati është Shqipëria dhe a mund të ndërhyjë Shqipëria në rast të një konflikti të mundshëm në kufi me Kosovën? Deklaratat e presidentit Serbisë janë një ditë pas fitores Putinit, ku ai tani e kupton drejt, ndoshta dhe ai ka qenë dilemë për një fitore apo një mbështetje nga ana e popullit rus kundrejt Putinit, por sot ai është i bindur që alianca me Rusin mund zgjas, sepse ai nga alianca me Rusin ka fituar shumë. Është fuqizuar ushtarakisht, ekonomikisht, por edhe politikisht dhe nuk heq dorë. Gjithë ne e kuptojmë këtë dhe Perëndimi e kuptojmë. Megjithëse Perëndimi është treguar herëherë i butë, herëherë do thoja i dobët, duke i ofruar atij një qasje apo një mbështetje në krahun e Perëndimit me qëllim shkputjen nga Serbia dhe mos zbatimin atyre planeve apo asaj influencë që Rusia vazhdon ta ketë në Ballkanin Perëndimor. Për sa i përket pyetjes, ju thatë që a ka drejt Shqipëria. Shqipëria është në NATO dhe patjetër që do rakordohet me NATO-n për çdo veprim të saj. Por mos harrojmë që në Kosovë ne sot kemi një forcë ushtarake e cila ka një mandat në bazë të rezolutës 1244 të OKB-s. Dhe ky mandat i lejon KFOR-it në Kosovë të mbroj veten, por nëpërmjet mbështetjes që do marri nga NATO. Dhe fakti që ne sot, shëqyr, e them me shumë përzemërsi, që sot ne kemi bazën e Kuçoves, një bazë aerore taktike të NATO-s, Shqipëria mund të gjendet akoma më shumë Kosovës në rast një konflikti apo në rast një kërcënimi territorial. Unë mendoj që Serbia nuk mund të guxojë pra të bëjë një të shkeli suverenitetin e Kosovës, plotësisht. Por, Serbia, me metodat e saj, të luftës hibride, të cilat kanë rezultuar sukseshme në Ukrainë, në Krime, nga ana e Rusisë, ajo vazhdon duke pasur dhe popullsi serbe në verinë në Kosovës, vazhdon që me qëllim destabilizimin e Kosovës dhe me qëllim dobësimin institucione. Pra, ajo i friksohet një ngritje të forcët armatosur nga anë e Kosovës. Dhe realisht duhet jemi të kënaqur, Kosova realisht po bën përparime të dukshme në krijimin e forcave të armatosura të saj, të cilat do të jenë të parat që do të realizojnë mbrojtjen e hapësirës territoriale. Pastaj patjetër është roli i KFOR-it e Uleksit, por dhe i popullsisë, por dhe NATO-s pastaj dhe janë shumë mekanizma që futen. Dhe unë mendoj që rrezik real apo kërcënim serios për një luftë frontale nga ana e ushtrisë serbe shumë i vogël. Por lufta hibride patjetër që është prezente në të gjitha dimensionet e saj në veriun e Kosovës. Dhe kësaj ne duhet t'i trembemi pasi lufta hibride sjell në dështimin e qeverive, sjell në dështimin e institucioneve dhe sjell në një kolaps të shtetit, dhe në momentin kur sjell një kolaps shtetit, sjell edhe një kolaps të popullsisë dhe kombit. Unë uroj që kjo mos ndodhi pasi Kosova është në monitorimin e institucioneve ndërkombëtare dhe prezenca e KFOR-it dhe Uleksit e ndihmon që ajo të jetë në balans plot kundër rreziqeve.